Bashkim Evropian ka disa direktiva. Për shumë, një nga direktivat e kasa social Bashkim Evropian është që paga minimale do të jetë sa 60% e pagës mesatare. Në që ose mendoj që paga mesatare do të shkoj 900 euro, i bje që paga minimale të shkoj 520 euro. Duke bërë diferencën, ne njofim se sa na duhet të arisim dhe bërë cilës periudet duhet të arim. Zakonisht, direktivat e bashkimit Europian janë orientuese në politikë bërje, nuk janë imponuese, por gjithmonë jam i bindur që ekspertët e bashkimit Europian, kur flasin për rritjen e pagave, flasin për rritjen e pagave që vijnë nga rritja e produktivitetit, që ekonomia bëhet më konkurruese dhe duke qenë më konkurruese, rritet me ritme më të larta, rritet në mënyrë të qëndrueshme dhe një rritje specifike që gjithjem te për po merën si pas krizave është një rritje e ndershme, që do të thotë që nga rritje ekonomike të mos përfitojnë thjesht një grup i vogël kompanish, por të përfitojnë më mirë, pra të shpëndarët më mirë edhe shtesat e varfra të popullsisë edhe të klasa e mesme. Qose politikat ekonomike do të rënojnë apo do të cënojnë sa do pak rritjen e klasës së mesme, ne do të kemi dhe një goditje jo të lehtë sfidave afatmesë dhe afatgjata të vendit tonë, pasi promotori i rritjes ekonomike dhe i cilësisë rritjes ekonomike